Jemi rikthyer miq të dashur, ju premtova që do të riktheshim dhe sigurisht nuk jam vetëm, kam marrë përforcime dhe nëse jeni ankuar në njëherë që isha i hidhur, duhet të njiheni me një djalë që është diçka midis Qitros dhe Limontosit në deklaratat e veta. Mirëmëngjes Sandi Vrapi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Flavi, po të dukem në burrë sigurisht midis Qitros dhe Limontosit. Po edhe pak limon, kështu, nëse do duam. Të kemi ftuar për çështje të festivalit Andi, do të bezdisim, por para se të futemi në thela, le të shojmë pak lëkurën nga jashtë se çfarë parashikohet në këtë festival të fund vitit, miq të dashur. Ndjekim një sert vogël deri kemi këtu në studio. Pak ditë më parë janë lançuar këngët pjesëmarrëse në festivalin e 59 në Radio Televizionin Shqiptar. Edhe këtë vit, ky festival ende pa filluar po shoqërohet me polemika. Kënga e Angela Peristerit mbetet ajo më e klikuara, e më pas Mirud, Inis Neziri dhe Era Rusi. Që në daljen e emrave, u përfol që zëra brenda festivalit të 59 kishin përcaktuar fituesin e këtij viti. Angela Peristeri flitej nëpër korridorët e RTS-s do të jetë fituese e festivalit, e cila do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision këtë vit. Kënga Karma ka patur dhe reagime nga publiku si një ndër këngët më të preferuara, jo vetëm nga publiku shqiptar, por edhe ai ndërkombëtar. Ditën e djeshme, lajmi i fitores pati një ehon të madhe në media. Në mediat online u përfol që këngëtarja mori pëlqimin e jurisë së festivalit kombëtar duke grumbulluar 322 pikë nga votimi i 11 pjesëtarëve të jurisë. Peristeri la pas Viktor Tahiraj me këngën Nën me 266 pikë dhe Gjergj Kaçinarin Më jep jetë me 245 pikë. Juria e përbërë nga Shefqet Aliu, Osman Mulas, Përtak Tili, Erjon Sheme, Rushdi Keraj, Miron Kotani, Jaho Margjekaj, Kozma Dushi, Enver Shëngjergji, Atë Spiro Katundit dhe Rudolf Marku, ndau për pjesëmarrëse dhe disa çmime që lidhen me garën muzikore të vitit, i cili këtë vit u zhvillua online. Artisti pjesëmarrës këtë vit në festival, Erik Loshi, nëpërmjet një statusi në Insta Story, ka thumbuar festivalin e këngës duke e quajtur mediocre. Ore ka mbaru festivali apo çka ka ndodhur? Qa turpi është ky shtet? Më vjen për të vjell që jap kontributin tim në muzikë, për këtë shtet ku mbizotron mendja mediokre. Muzika ka vdekë me kohë, s'ja vlen më, shkruan ai. Erik Loshi është shprehur se kjo deklaratë e tij i drejtohet organizatorëve të festivalit, të cilët e kanë shpallur fituesin ende pa u bërë festivali. Ndërkohë nuk ka ende asnjë reagim nga organizatorët e festivalit të këngës. Ishte e panevojshme të aftonim Erik Loshin, cili e bëri detyrën e vetë qytetare duke denoncuar Andi, ti ke qenë brënda festivalit dhe sigurisht i e përbalur edhe ti me kritika. Si ndihesh në këtë vit në qeshe nga jashtë? A, këtë vit jam shumë shumë rehat, tani më të flasë unë për tjerët, që se tjerët kam folur vjetë për mua, tani shtrada ime për folur për tjerët. Po gjithë, ne nuk që ditemi në fakt, asë duhet që ditemi që... Se shëra pa që fitusi është i ditur? Jo, nuk dhe thoja këtë, dhe thoja që përbalemi me polemika. Që përbalemi me polemika, sepse edhe vjetë ishim gjithë, jemi gjithë koshien që... Për vjetë për të shpëtuar sezonin e kaluar të festival, duhet të thënë që për flite, sigurisht ishin dy superfuqi nga, nuk është se tjerët mund të haeshin, dhe prap ishte e mistershme. Dhe prap nuk doli kur ashtu si që qërkulloj lajmi. Po, ideja është këtu që një festival si festivali kombëtar që gjithë do duan të fitojnë sepse ka diçka tjetër më të madhe pas, ndryshe nga kënga magjike për shembull, që nuk ka një gjë tjetër më të madhe nga pas, të gjithë do synojnë që me taktikat e veta, me miqtë e vet, me mënyrat e veta, etjera, siç të gjithë e dim, që të fitojnë dhe të shkojnë pastaj në skenën në Eurovisionit. Emri që përflitet i Angela Peristerit. Unë nuk do çuditesha sepse realisht në shjetën mia personale, trupit tim personal, Angela Peristeri ka një këngë të ndosë zë. Angela ka një këngë shumë të mirë. Ngelim duke bërë meme. Angela ka një këngë shumë të mirë që mua personalisht më pëlqen shumë, kështu që nuk do habitesh edhe nëse Angela shkon edhe fiton festivalin. Okej. Okay. Pastaj ky votimi që ka qarkulluar në rrjet që sa, kjo pra është çudia që dikush se mund të ishte edhe shpifje. Por po mendoj seriozisht dikush që ulet dhe bën këtë lloj renditje që mund të kaq pa punësh domethënë. Kaq pa punësh. Po shikoj, kjo mund të jetë edhe nga dikush tjetër për shembull që do ta fitoj, po marr një shembull që Andi Vrapi për shembull që është konkurrent dhe thotë që mos e fitoj Angela, po dal po shpik një votim. Duke kompleksuar situatën. Po, që ta kompleksoj pak situatën, edhe në fund fare mos e marr Angela ose ta marr unë për shembull. Mund të jetë kjo një mënyrë tjetër. Po thua që e ka bërë Era Rusi që është me 0 pikë këtu. Me zjarrim është... E tha Qitroja. E vërtet është. Ndërkohë mund tjetë edhe Manjona në Albani që është e para fundit.
Orgesa Zaimi. Unë do të çuditesha nëse një impresionist i jep manjerën në Albanit kaq pik, domethënë. Sigurisht. Është e pamundur. Megjithatë, ky festival, ndryshe nga të tjerët, ka pasur debate edhe në fazë përzgjedhjesh këngësh. Pra edhe ato që janë lënë jashtë kësaj liste me 26 këngëtar kanë pasur dilema të forta. Ore, mua Elton Deda ishte i pakënaqur, Krajka Ulis Krajka ishte i pakënaqur. Mua m'bën përshtypje se s'ka komentuar Diana Ziu dhe për këtë festival, sepse nisem nga vjet, gjithmonë nga vjet, duke qenë se këtë festival festivalin e vjetshëm e bënte Vera Gabocka dhe Alketa Visil dhe të gjithë emrat historikisht që kanë bërë festivalin kombëtar u lanë jashtë, edhe filluan pastaj pse nuk u futën nga ime, pse të tjerë. Por një gjë që unë e kam nga ana ime personale, pra personale, por që e diskutoj edhe me miqtë e mi, është që vitin e shkuar unë nuk dija kë kisha këngë preferuar nga festivali, sepse më ndryshonin gjatë gjithkohës. Njëherë kisha Vera Rusin, pastaj Elenën, pastaj Elvanën, po si isha me hën. Ndërsa këtë vit unë i kam përzgjedhur shumë. I kam 1, 2, 3, 4 këngë të mia që i veçojnë nga këtë festival. Cilat janë sipas teve? Angela 1. Jo, prit. Jo, s'është të preferuarat e tua, prit. Jo, është të preferuarat e mia, po flas nga shijet e mia subjektive. E para është Jessica Polo. Jessica Polo, më mbron. Po, ka një këngë shumë personale dhe unë e ta dishte si e kam hedhur lotin, unë e kam gjuar për herë të parë këtë këngë, sepse dedikohet temës nder. Qava, po. Okej. Qava. 2. 2, Manjera në Albani. Okej. 3. Sigur po japu njërzimin tim. Vendin e tret, e zërë Rosila Gjulbeku, Vashëzo. Rosila Gjulbeku me Vashëzo. Vendin e 4. Dukës si Silvana Braqe, këshu në versionë. Silvan Braqe, ja. Oke. Po. Vendin tjetër, e zërë Angela, që tje përmende. Oke, kemi 4. Dhe pastaj është Era Rusi, Evi Reqi, që nga ka një këngë shumë stil. Tani po bënë qoka, do më thënë. Po. E, kuptova, ndërko... Idi Hallet. Qartë, ndërkohë është pa qartë në fakt edhe një pjesë madhe këngëtarëve dhe të këtyre që kanë fituar, kanë një ankesë para prake për zhvillimin në ambient hapur jashtë, aty të sheshi një tjetër koncert i çuditshëm nga ato që shihnim pas ditëve në Tiranë do të jetë, apo do të ruhet, mendon, struktura shenjtërie e një festivali? Ata organizatorët thonë që do jetë pa publik, dhe do ketë numër të limituar të orkestrës në sheshin Italia. Por publiku nuk e eviton... Se Italia i thonë italianët, Italisë. Italia i thonë dhe në Shqiptarë. Edhe në Italia i thonë. Italia, shesh Italia. Skuza. Jo, jo, të lutem shumë mos. Pardon. Dhe thonë që nuk do ketë publik, po është e pa evitueshme që në një ambient të hapur të evitosh publikun, si të mos në atë lloj sheshi, kështu që... Pa logaritur gjithë papunët që ka ky vend që qarkullojnë atë lirë. Pikërisht. Nga ana tjetër, nuk ka asnjë, akoma një datë sakt njëherë, kur do mbahet fiks festivali, se varet nga kushtet atmosferike, se mund të bjerë shi atë ditë, atë natë. Shërbimi meteorologjik i ushtrisë, asaj s'ka bërë punë. Funksionon që funksionoi këtë herë. Funksionon. Ne e lexojmë okay. Pasherë. Është si horoskopi, dro del, dro del. Del, kështu që edhe kurr nuk dihet çfarë do ndodh. Okej. Okay. Por ka dhe nga ata skeptik që thonë ky festival nuk duhet bëj kurr sepse nuk dihet a do bëhet Eurovisioni vitin tjetër, se mund të ndodhë që as vitin tjetër nuk bëhet Eurovisioni për shkak të pandemisë. Siç u përvolua Arilena për shkak. Po. Arilena me përburimet e mia ekskluzive personale të trupit tim. Arilena, domethënë? Po, jo Arilena. Ah, okay. Mos spekulo. Ka qenë mundësia... Okej, Flavio. Dakor, s'po të të gjë. Ka qenë mundësia 50% që Arilena të merë të pjesë sërish këtë vit, jo në festival, por që të shkon të këngë përfajsose në Eurovision, për shkak si që bërë gjithë edhe skenografia dhe gjithë koncepti, që ishte një perlë, që unë e kam parë me këta dy sy, për të shkuar. Por, kanë zgjedhur të mos shkojnë për shkak të marrëdhënieve që kanë me RTS-n, edhe për shkak të halleve që do duhet të hynin edhe një herë nga e para për të marrë pjesë në festival. Çfarë do të thonë, është Arilena Ara performuesja e madhe që nuk e pam kurr. E kemi parë në Arilena performuesin. Në Eurovision, po nuk është faja si Arilena se si joni, duhet pyesim RTS-n për këtë gjë. Qartë. Ndërkohë, ti si të bënd të ndihesh kjo fakti që ku është festivalin nga jashtë kështu të përfolu? Nuk është hera parë që përflitet, as ti nuk i e shmangur një sezoni me përfolje. Qëfar të duhet bëjë që të kishim një festival që vërtet në gjallë të polemika, po të tishin debate disi më konstruktive, si që ka San Remo, për shumë, por nuk diskutohet që nuk ka një fitues, kur ka debatet forta, shërët mëdha, paknajësit e arzakonshme, por nuk ka banalitet e tipit e dim që dhe fitoj kjo. Unë kam parë gjithmonë problemin e festivalit të këngës, se tani mund të flas pa asnjë lloj pause, as nuk punoj më në RTS. E kam parë gjithmonë te personat që e bën festivalin. Pra, nëse në 30 vite e bëjnë po të njëjtat persona, sigurisht në vitin 2020 nuk do kemi asnjë lloj risi, sepse nëse s'ke sjellë risi për 30 vjet, 20 vjet, nuk do sjellësh vitin e fundit. Pra, problemi qëndron te koka drejtuese e festivalit, që e para që ndryshon gjatë gjithë kohës dhe nuk ka një linjë
Pra mund ta bëj flavje dha një vit flavje, një vit andi, po nëse s'kemi një linjë, do ndryshoj gjatë gjithë kohës. Pra nëse do shohim improvizohet si festival. Nëse do shohim festivalin këtë vit, do jetë shumë i ndryshëm nga festivali i vjetër, që festivali i vjetër ka qenë shumë i ndryshëm nga festivali i parvjetshëm. Pra nuk ka një lloj koherencë mes festivaleve me njëri tjetrin, siç mund ta ketë për shembull një festival tjetër konkurent. Qartë, megjithatë kjo ka sjell edhe një aspekt tjetër negativ, mendoj unë, gjithmonë duke referuar Sanremos paktën si kanalizim. Çështja është që nuk kemi më një audiencë të qartë se kush e ndjek festivalin. Vjet ishte për një audiencë disi më të re, ata që ishin më të vjetër u ofenduan dhe u larguan. Pastaj si përfundim festivali nuk e shef më askush sa e din që s'do jetë për shijen e tyre. Si do e bëjmë këtë vit? Këtë vit, siç e kemi për vitet tjera, do bëjmë nuk se do bëhet diçka ndryshe. Me këto emra. Me këto emra, por ideja është të bëhet gjithmonë konfuzimi i festivalit të këngës me festivalin e këngës 1950, 1960, 1970. Okay. Pra, nostalgjikët duan akoma një festival të viteve 60. Që për mua nuk qëndron sepse festivali i këngës është festival që duhet përqafoj muzikën bashkohore dhe nuk ka pse të ri akoma tek po të njëjtat vite. Pra duhet të evoloj, siç evolon Eurovisioni, duhet të evolojë dhe festivali i këngës. Pra duhet të ecim me hapin e kohës. Nëse nostalgjikët duan një festival të këngëve për këngë që bëhen në vitet 60, le të bëhet një festival tjetër për këngë që bëhet vitet 60. Nuk ka pse festivali i këngës të kanalizohet. Festivali i muzikës së lehtë shqiptare, muzikë lehtë, po çfarë është muzikë lehtë sot? Që nuk është muzikë e rëndë për shkakun, nuk është. Muzika lehtë quhej në vitet asaj kohë ishte muzika që ishte nuk ishte muzikë popullore dhe ishte muzikë pak më ndryshe. Po sot gjanri duhet të jetë festivali sipas tej. Festivali duhet të jetë çdo lloj gjanri. Duhet të ketë rap aty. Po duhet të ketë rap. Po duhet të ketë edhe këngë, pra duhet të ketë edhe këngë rap siç kishim Stres në vitin e kaluar, duhet të ketë edhe këngë të Devis Gerau siç kishim po vitin e kaluar që kishim Serenad, duhet të ketë edhe këngë Sierra Rusi që i kishim me Afrobeat se vitin e kaluar, duhet të kishte këngë edhe Sid Genos, ishte më motiv popullore. Nuk të pëlqen, ëh, vetëm të vjetshëm. Jo, e di pse se ka më të qartë vjet, më fal. E kam më të qartë vjet nga që e kam prekur vjet. Par vjet, s'mbaj mend, vetëm jo nitën, mbaj mend Sony Male, mbaj. Nuk e fal, nuk e fal. Ndërkohë flasim pak për prezantuesit, kanë shpëtuar nga kritikat, ndoshta nga dashuria e madhe që ka publiku për Jonida Vokshin. Si të duket përzgjedhja mes Blendi Sale dhe Jonida Vokshit? Un për të dy ka, domethënë kam simpati për të dy, qoftë për Jonidën, qoftë për Blendin, jo si njerëz, pavarësisht si njerëz, se duket sikur nuk kam si njerëz, por si prezantues dhe si moderator të dy. Blendi është një nga gazetarët më të mirë që kemi në televizion, që është goxha i artikuluar, po gazetar është. Se po rrotulloj syt. Edhe Jonida ka treguar që është një moderatore shumë e mirë dhe një aktore shumë e mirë, kështu që nuk kanë pasur një arsye pse ti kritikojnë këta të dy. Plus, unë mendoj që festivali nuk është se ka pasur shumë vëmendje këtë vit, sa të mund të ketë pasur vjet, sepse pandemia ka bërë vetën, njerëzit kanë halle shumë herë më të rëndësishme se për të marrë me festivalin e këngës. Qartë, pra, nuk mendon se do duhet si relaksim ta ndjekin? Po, për sa kohë ndoshta nuk pëlqejnë këto këngë që janë pse do relaksohen, mendoj unë. Ti do e ndjekësh? Do e ndjek, s'do kem çfarë të bëj. Ja, pra kjo është një nga rastet më të mira, miq të dashur. Mishin ja ham, po kockën ja lëm festivalin. Dakord, ishte Andi Vrapi për festivalin e 59 në Radio Televizion, miq të dashur, të cilin do na duhet të presim një datë për të zbuluar. Është bërë festivali si puna e pandemisë, do mbaron me datë 2 apo do të shtyhet edhe pak, do e zbulojmë sigurisht pas festave të nëntorit. Andi, më falenderoj. Faleminderit gjithë mirat. Edhe vetëm për ty jam zgjuar kaq herët. Nuk e bëj kurrë më. Fal që kanë kamerat hapur. Paguajeni Andin sapo të fusim publicitet, miq, dhe shihemi pas pak. Në cash.